me zotin Palmer është pjesa bilaterale, pra Kosova-Amerikë. Mendoj që ka qenë shumë e rëndësishme që kam shku, pra të qartësojmë pozicionet e Kosovës, flasë si kryetar qeverie, po edhe si lider politik i venit, qëndrimet qarta, pra tashmo veç më të njohtuna edhe të respektuame, kundër lëvizjes me kufi e ndarjes. Nikosisht ka qenë me rëndësi po ashtu të flasim edhe për pamundësinë që Kosova me adoptu në një model si Bosnia. Unë s'kam pas takime me palën serve, nuk e kam taku as presidentin Thaçi, po kam taku dy adresa me rëndësi, pra zotin Palmer, që është ndihmës sekretar, edhe që është i raporton pra zotit Pompeo, edhe presidentit në këtë rast, po shtepër me rëndësi, sepse tash një vit kom ujtë me në zonë vepër, pikrish ata që kanë qenë duke provu me nda Kosovën, kom shku edhe herë, mi ju të rëgu që janë dhe jemi këto, ta shë dhe matë fort, besoj, sepse ato projekte të ndares, të levizjeve të kufive, tjera, kanë dështu. Politika Kosovës ka bo gabim që në të kalumen, ka pranu që na duhet me ble njohen me diska të smushme. Fund-fundit, ne mujmë edhe pa njohen nga Serbia. Pra nëse bashkë ashtu duhet me shku, nëse na keme e gjbo vetën, për shkak njohjes nuk na vyjnë e njohje, pra e dhimshme është marja njohjes që ne duhet me bo pajtim pastaj me Serbinë, jo falje, nuk i falim krimet, fa jash për ne e dhimshme, është sakrifice madhe ne, kur bojmë mardhane bilaterale me Serbinë, duke pas parasysh faktin e krimeve, të kejta se që i ka ndohë venë. Pra duhet ne me kalu mbi kejta të dhimbje që i kemi, edhe në si është gjendja në Kosovë, sa janë viktima, sa janë pagjetur, edhe kategori tjera, mos t'i përmeni gjithë me i ngucë me këto biseda, po për një është mjaftë edhe nëshme ajo, edhe nëshme do tjetë po ashtu edhe me haftë regun për Shërbinë, me thonë drejten. Këto e në dhimbje tona, po këto na preshin, ndërsa për tjetër jo. Ideja se na duhet të marim njohen duke dhonë diska, endo është në tavolinë e kom përseri disa herë, ne muj me e këthy tregun, pra taksa, muhek, me njohje, por është gabim e logika e zotit Vučić, pra pengimi i Kosovës, në fakt ju thamë kështu sinqert, a nuk është ka e pengon Kosovën, a është ka e pengon Serbinë,